Mirja, ku jemi tani dhe duam të sillim informacionet e fundit që vinë pikërisht nga Ukraina, sidomos nga Kievi. Atje kemi mikun ton, tani më themi të programit ton, sepse lidhemi shpesh me të, është Denis Ganzha, ish përfaqësues rinor i Ukrainës në OKB, dhe lidhet, siç thash, shpesh me programin ton për të na dhënë më të fundit prej Kievit dhe luftës në Ukrainë. Good morning, Denis. How are you? Good morning, Denis. Morning to you. We're still here. We're telling our public how you are our friend. We're sorry that we got to meet in such terrible conditions, but life is what it is. Tell us about life in Ukraine right now. I mean, after those atrocities became public to the whole world, and we saw, horrendous crimes on television in Bucha, and not only there. How do the people of Ukraine, people like you, civilians, react to those images? Si reagoni ju ndaj imazheve të tmerrshme të krimeve në Bucha që kemi parë këto ditë? Shock, because we were in some kind of good relations with the Russians for some times of our history. Of course, the war is still for 8 years, but we didn't expect that we will be fighting with people who are even worse than Nazis. And what they have done to Bucha, Irpin, Borodyanka, Hostomel, it's just, you can't describe it with words. E jemi në shok, thot ai, sepse sigurisht kemi qenë në një luftë prej 8 vjetësh me Rusinë, megjithatë kemi patur gjithashtu marrëdhënie të mira dhe nuk mund të përfitonin kurrë që do të arrinte deri këtu, dhe gjërat që ata kanë bërë në Bucha, në Irpin, në qytete të tjera janë përtej asaj që mund të përshkruhet. That's why we heard and Zelensky is saying that Bucha or Mariupol is only the tip of the iceberg of what is happening in Ukraine now, yes? Pra kemi dëgjuar që Zelensky ka thënë shpesh që Bucha apo Mariupoli, të cilët ne kemi parë rëndom tani më, janë vetëm maja e icebergut asaj që po ndodh vërtet në Ukrainë. Denis. Yeah, as of right now, we are freeing up some cities and towns, and what our army seen there, what our volunteers seen there. They never imagined that their homes will be burned to the dust. They will never imagine that they will see their friends lying dead on the streets, and it's it's really the tip of the iceberg. It's hard. It's hard to talk to me. Po çironim disa qytete tani, pra ushtria ukrainase ka çiruar dhe ajo çfarë ushtarët kanë gjetur atje, çfarë vullnetarë kanë gjetur atje është vërtet maja e icebergut, është diçka e papërshkrueshme se çfarë ata kanë bërë me shtëpitë tona, me miqtë tanë, me qytetet tona, diçka që nuk na pritet mendja. But at the same time, I mean, you are involved with the UN, and we see that Russia at the UN says that this is a theater, that you guys place those bodies there, and it's all been done so that Russia looks bad, and we know that the facts speak of a different story, that these people died while Russians had control of the towns. But I mean, how do this reaction from the Russians, this coldness, so to speak, and the lies, Denis, how does that make you feel? Even terrorists, they have said that we have done this or that. You remember 911, and some organization said that this was us. Yes. And Russians are worse than terrorists. They're just inhuman. Rusët janë më keq se terroristët dhe janë jo njerëzor, thotë Denisi, sepse edhe terroristët në krimet që kanë kryer, të paktën dilin e thoshin këtë e bëm ne, ndërsa rusët me sa duket janë më keq se ata. So you are in connection with your Russian friend, I suppose, yes? And when you talk about no, pra ju e pyes nëse është në lidhje me miqtë e tij rus, pra I thotë jo. Why? They don't believe you? We were trying to connect in the first 10, 14 days of war, but now we see no point to connecting to them. They just try to us. Dennis, don't try to me. It's dangerous for me. I'm afraid. Në fillim 10-14 ditët e para të luftës përpiqeshim edhe kishim lidhje me ta, megjithatë më vonë tani s'ka arsye as kuptim që të komunikojmë më, plus që ata na kanë kërkuar mos na shkruani, Denis mos më shkruaj, thot njëri prej miqve vet rus, sepse kjo është e rrezikshme për mua. We also saw that you made a trip to Lviv not too long ago. You connected with some old friends and had a normal night, so to speak. I mean, Lviv is still part of Ukraine. Ukraine is still in war, but this town to the west a little quieter. How did it feel? E pyes se ka qenë në Lviv për një natë apo dy dhe është takuar me miqtë e vjetër, siç tregon kjo foto nga Facebooku, dhe shkruan atje për një farë sensin normaliteti. After being for a lot of days under the war, because where I'm staying, the war is continuing every time. You were in shock. I was in shock, really. Just
come on, the normal life, I can go to the restaurants, I can see some friends, but we have been to Lviv on some important mission. We were taking cars for our army from the border to Kiev. Ne vajtëm në Lviv për të sjell makina, cilat i shërben ushtrisë nga kufiri me Poloninë drejt Kievit, prandaj isha atje për këtë mision të rëndësishëm, por një natë në Lviv. So for a few hours it felt normal, meeting those old friends and going out. Did you guys have a beer? What did you do? You know, it's a private information, but still we were like with my friend with whom we went. It's just while you're staying on the severe bombardments, your life is really changing, your psychology is really changing, and we were like small babies, you know. Oh my God, normal people. Oh my God, someone is laughing. No rockets, yeah. Është ideja thotë se kemi qenë gjithkohës ai është në Kiev zakonisht dhe për shkak të kësaj është edhe nën bombardimet e rusëve vazhdimisht dhe në Lviv nuk ndodhe njëjta gjë dhe ishte kjo pra dalja nga ajo zona e shokut dhe ishim si fëmijë të vegjël thotë o zoti i madh. Domethënë një moment pa predha, pa bomba. Well, we have to connect with Olesia now, your friend too. So thank you for being with us. One more question, because we saw some Pentagon guys. We were reading CNN just before, and one of the generals there, one of the army men, said that the title said Ukraine can actually win this war. What do you have to say about that? Pyes për programin që tregon se kjo luftë mund të fitohet nga Ukraina. Would you repeat that? We will win. For sure, believe me. And Secretary Blinken also just said that there is no scenario in which Ukraine is losing. And we will make sure these words are true. Ne do të fitojmë tot ai, kjo është e sigurt dhe edhe sekretari Blinken pra sapo ka thënë që në asnjë skenar Ukraina nuk humbet, pra edhe nuk humbet, po themi integritetin e saj territorial e të tjera. I want to let you know tomorrow at noon here in Tirana we are organizing a big event in support of Ukraine. We are calling on people to show up to support you guys. We're thinking of you all the time. Thank you. Thank you. Thank you. Denis Ganzha ndodhet në Kiev, zotrin, ndërkohë ne do të lidhemi edhe me Lvivin. Vajza atje quhet Olesia Mazepa, po Olesia shkurt. Dhe do të lidhet me ne, ka qenë herë tjetër në program, në fakt na ka treguar dhe ajo historinë e saj. Po, ndërsa lidhemi me të doja që të tregonim disa pamje nëse mundemi që ajo na i ka dërguar ditën e djeshme. Kjo është lagja e saj, Aulona, siç mi dërgoi këtë video nga Facebooku, janë marrë me dron dhe tregojnë ndërtesa të cilat janë shkatruar plotësisht, janë banesa të vendit ku ajo jetonte. Kemi edhe foto të vet pallatit, mund ta quajmë kështu pra, ku ajo ku banonte. Ky është shtëpia e saj. Kjo është shtëpia e Olesias në Kharkiv. Është kjo pra, ajo është në Lviv prej sa kohësh ku gjendet më e sigurt, pa thotë kjo është ndërtesa ku un kam banuar. Kjo është shtëpia ime e parë në këtë formë, është trondice. Natyrisht vetëm shtëpi nuk mund thuhet tani më mbas bombardimeve, por e kemi Olesia tani në lidhje Skype. Good morning, Olesia. How are you? Everything okay? Hello. Yes, I'm okay. If we could say this now. Okay. Jam okay nëse mund të shprehem kështu, thotë ajo, personalisht okay, por me gjendjen që ndodh. What's how are you feeling? I mean, how do you go about your day and watching the news and everything else? Tell us about the feelings of people like you and people around you, your family, your friends. What's going on? I guess it's only the one word that could correctly describe my condition. I feel empty because... Kjo është mënyra se si mund ta përshkruaj gjendjen time, ndihem bosh. Yes, Olesia? Because what we're feeling now, when you see those photos, when you see those cadres of places where you used to walk, where you used to live. Kur shikon këto foto, thotë janë vendet ku unë jetoja, vendet ku ne ecnim çdo ditë. It's just awful, and there is no other word like empty. Është thjesht e tmeshme dhe nuk kam fjalë tjetër përveç se që ndihem bosh. I know it's a hard feeling, but at the same time, your people are fighting. This is not over, and I know that you guys. We were just talking to Denis a minute ago, and he says that we will win this war for sure. Do you feel the same?
Yes, absolutely. I feel the same because, yes, it's awful. It's awful to see all these places, but our main strength is our people, and it's what important. Sigurisht që edhe unë besoj thotë që ne do ta fitojmë këtë luftë, pyeta sepse Denisi tha para pak minutash që do ta fitojmë këtë luftë, unë ndihem njësoj thotë ajo sepse forca jon janë njerëzit tanë dhe ne jemi të fortë. Olesia, I listened to Zelensky when he said that every Russian mother should see that scenes from Bucha. What is your feeling? Pra e pyes duke patur parasysh atë çfarë Zelensky ka thënë në lidhje me historinë e Buchës dhe të atyre pamjeve që kemi parë shpeshherë që çdo nën ruse duhet i shikojë në fakt ato pamje. Dhe pyes Olesian se ajo si ndihet në lidhje me këtë. Olesia. Actually, I absolutely agree with him, and I think even more. Each all Russians should see that, and not only Russians, but Europeans, everybody, all world must see it. Jo vetëm rusët, gjithë evropianët, gjithë bota duhet të shikojë ato, jo vetëm nënat, por çdo qytetar rus duhet përballet me këto pamje. We see the destruction, the level of destruction is just, I mean, incomprehensible. And why do you think they did this? What is their purpose? We're hearing about raping women and children, killing people for fun, treating people like animals. I mean, these are Christians, supposedly. You are cousins in relation to similar people, Slavic people. Did you ever imagine that Russians could get down to this? E pyes mund të arrinte deri këtu, jeni të krishterë, jeni popull fqinj edhe jo vetëm jeni me lidhje, si thua gjaku, a mendoni që rusët do të arrinin deri këtu? I can't ever think that any person could do the same because it's nothing of humanity. It's not just people, and I just can't see any reasons to see so awful things. They're not people. They're just animals, and that's all. Nuk mund ta përfitojë thotë se si një njeri apo njerëzit mund ta bëjnë një gjë të tillë, është totalisht njerëzore, duke sigurisht është ata janë njerëz në fund fare, ata janë kafsh, është se si shprehet Olesia aty. Lesia, the NATO worrying is that this war can last for a very long time. So have you ever thought to leave Ukraine? Pra duke që shqetësimi i NATO-s është që kjo luftë mund të zgjasë për një kohë të gjatë, dhe pyes Lesia nëse ka menduar ndonjëherë që të largohet nga Ukraina. Lesia? Actually, I hope it ends very soon, but actually I will live in Ukraine, and no other fact that could change it because it's my country, and I'm not sure that I can return to my city, to my district in a in a not far future. Unë thotë ajo dua që të jetoj në Ukrainë dhe shpresoj që do të kthehem në Ukrainë, në qytetin tim, në distriktin ku kam jetuar, edhe shpresoj që lufta të mbarojë shpejt dhe kjo të ndodhi në të ardhmen jo aq të largët. Okay, Lesia. Thank you for being with us, and like always, keep safe, and we'll keep in touch, okay? Thank you. We want to tell the world these stories. E falenderojmë vajzën nga Lvivi sot në mëngjes. Are you with your family, Lesia? Yes, I'm with my family in Lviv now. Ah, okay. Okay, So and who's, your mother, your sisters, your brothers, do you have people fighting the war, men in your family that are involved in the fighting? In my family, no, but I mean my father with me, but my uncle now, in fight, yes. Okay. Babai është me ne, thot ajo këtu, por xhaxhai, vllai i tij është duke luftuar në këtë moment. Stay safe. See you later. Thank you, Lesia. Thank you. See you.